Mirëmbrëma të gjithëve shikues të ABC News, mirë se vini në lajmet e orës 21. Ju njoh fillimisht me titujt kryesor të këtij edicioni. Opozita u rikthehet protestave pas zgjedhjeve të 30 qershorit. Mitingu i radhës do të mbahet më 8 Korrik. Në të njëjtën datë parlamenti do të diskutojë ngritjen e komisionit hetimor për presidentin Ilir Meta. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, bën apel për dialog urgjent mes palëve. Ilir Meta e sfidon me 10 pyetje publike për angazhimin e ambasadorit për këtë dialog. Komisioni Evropian rrëzon kërkesën e Holandës për rikthimin e vizave për Shqipërinë. Sipas së Komisionit, Shqipëria nuk plotëson rrethanat për të aktivizuar mekanizmin e pezullimit të vizave, reagon edhe kryeministri Edi Rama. Liderët e Ballkanit Perëndimor takojnë në Poloni më 4 e 5 Korrik në kuadër të procesit të Berlinit, mes tyre edhe kryeministrat Rama e Zaev në pritje të hapjes së negociatave. Zaev thotë se vendi i tij meriton negociatat. Rihapen dyqanet në veri të Kosovës pas 2 ditësh protest nga bizneset serbe. Kryeministri Haradinaj tha se aty po kthehet normaliteti pas skenimit të krizës humanitare. Presidenti i Serbisë përfshin edhe Tiranën në skenarin për vrasjen e politikanit serb të Kosovës Oliver Ivanović. Sipas Vučić, personat të përfshirë në vrasje u arratisën drejt Gjermanisë përmes aeroportit të Rinasit. Rusia tërhiqet nga traktati i vitit 87 për kontrollin e armëve bërthamore. Vladimir Putin firmosi draftin që i lejon vetëm presidentit të vendosë nëse vendi mund të aderojë sërish në këtë traktat. Opozita ka thirrur një tjetër protestë kombëtare të hënën e 8 Korrikut. Kjo është protesta e parë pas zgjedhjeve të 30 qershorit, të cilat opozita nuk i njeh. E për këtë arsye, kryebashkiakët e opozitës deklarojnë se nuk do të lirojnë zyrat. Opozita do të rikthehet protestave edhe pas 30 qershorit. Kreu Demokrat Basha e komunikoi personalisht këtë vendim për protestën e 10 kombëtare, të marrë pas takimit me kolegjin e kryetarëve. Dua të falenderoj nga zemra edhe një herë mbi 85% shqiptarëve që refuzuan diktaturën, farsën e Edi Ramës me 30 qershor. Dua t'i ftoj të gjithë këta qytetarë dinjitos të Shqipërisë europiane, nëna dhe baballar, të rinj dhe të reja, prindër dhe bi nëna shqiptarësh, na bashkohen ditën e hënë në orën 20, në orën 8 të mbrëmjes, në një protest të madhe kombëtare për qëndruar të bashkuar me mirënjohje të thellë, me besim tek vetvetja dhe tek njëri tjetri dhe për të vazhduar të vendosur pa asnjë hap pas betejën tonë për çmontimin e diktaturës, për demokracinë, për kushtetutën, për lirinë, për fëmijët, familjet tuaja dhe të ardhmen e Shqipërisë europiane. Më herët në Selim Blu, kryebashkiakët opozitar u takuan sërish me Lulzim Bashën, takim pas të cilit deklaruan se ata nuk do të lejojnë transferimin e pushtetit vendor tek të sapo zgjedhurit në 30 qershor. Asnjë lloj shansi nuk ka për të lënë zgjedhjet një farsë elektorale. Edhe nëse ju apërkon Lulzim Basha nuk do t'ikli nga zyra? Po s'ka lidhje Lulzim Basha, na interpretojmë ligjin dhe kemi lexuar votat popullore. Ky është një vendim që ne kemi thënë edhe kemi shprehur disa herë që nuk këto janë zgjedhje farsë, janë zgjedhje nul, nuk do të njihen, ne do të vazhdojmë të qëndrojmë në detyrën tonë për sa kohë të bëhen një palë zgjedhje të rregullta. Do ketë edhe një takim me kryetarët e partive dhe pastaj do dalë dikush me kompetent flas për këtë temë. Vendimi i drejtuesve opozitar të pushtetit vendor u bë publik 3 ditë pas zgjedhjeve lokale të 30 qershorit, të cilat opozita vazhdon t'i quajë ilegjitime. Protesta e opozitës do të mbahet në të njëjtën ditë kur parlamenti do të mblidhet me kërkesë të socialistëve në një seancë të posaçme për ngritjen e komisionit hetimor për shkarkimin e presidentit të Republikës Ilir Meta, ndërsa opozita parlamentare do ta kundërshtojë këtë kërkesë me argumentin se kjo procedurë duhet të nisë vetëm pasi të jetë ngritur gjykata kushtetuese. Veç seancës normale të së enjtes, socialistët kanë thirrur dhe një mbledhje tjetër të parlamentit të hënën pasdite. Kjo do të jetë një seancë e posaçme, dedikuar duelit mes kryeministrit dhe presidentit. Për herë të dytë, në rendite do të jetë vetëm një seancë për shkarkimin e Ilir Metës. E kësaj radhe në përfundim,
Do të miratohet ngritja e një komisioni hetimor parlamentar për të verifikuar shkeljet e presidentit. Komisioni është menduar të drejtohet nga Ulsi Manja dhe socialistët do të kenë shumicën. Patjetër që të treja grupet parlamentare do të propozojnë përfaqësuesit e tyre në këtë komision. Sa më shumë ditë kalojnë, aq më kuptim plot bëhet bazueshmëria e nevojës për të liruar sa më shpejt zyrën e presidentit. Keni menduar për presidentin e ri? Është sot patjetër që ju gazetarët keni nevojë të dini më shumë. Sot e rëndësishme është që të merrni lajmin që Kuvendi i Shqipërisë vijon procedurën normale. Por në mbledhjen e konferencës së kryetarëve për këtë çështje, kryetaria e grupit parlamentar Demokrat Rudina Hajdari ka dalë kundër. Unë propozova shtyrjen e ngritjes së komisionit hetimor, sepse duke qenë se ne nuk kemi akoma një gjykatë kushtetuese, nuk mendoj se është koha e dur, për shkak se kjo do sillte vetëm një përshtjellim të situatës. Kemi kërkuar që të tërhiqemi nga diskutimi, sepse nuk mendojmë që është në shërbim të qytetarëve që ne të vazhdojmë të diskutojmë për një seancë e cila është bërë tashmë për të përshtjelluar situatën, për ta bërë tensionuar akoma këtë konflikt midis Ramës dhe presidentit. Hajdari nuk e ka marrë ende vendimin nëse do të ketë përfaqësues në komisionin hetimor nga grupi i saj parlamentar, apo nëse do të votojë në fund shkarkimin e presidentit. 3 ditë pas zgjedhjeve vendore, ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreka, bën apel për dialog urgjent mes qeverisë dhe opozitës në mënyrë që të kapërcejë situata aktuale, ndërsa presidenti i Republikës Ilir Meta ju përgjigj me 10 pyetje publike ambasadorit Soreka lidhur me angazhimin e tij për nisjen e dialogut. Dialogu politik ka zënë vendin e parë në agjendën e ambasadorit të delegacionit evropian Luigi Soreka. Thirrjen ia drejton mazhorancës dhe opozitës 3 ditë pas zgjedhjeve të 30 qershorit. Është koha që qeveria, opozita dhe institucionet të tregojnë pjekuri politike dhe të angazhohen urgjentisht në një dialog politik për të kapërcyer situatën aktuale. Është gjithashtu koha për të ecur përpara me reformat e sundimit të ligjit, shkruan ambasadori Soreka në Twitter. Zbatimi i reformës në drejtësi vazhdon dhe është i pakthyeshëm. Fokusi tani është krijimi i SPAK dhe sjellja e gjykatës kushtetuese përsëri në funksionalitetin e saj. Pasi të përfundojë rigorozisht verifikimi i kandidatëve, SPAK do të lejojë të përmirësojë më tej luftën e saj kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ndërsa gjykata do të jetë në gjendje të sqarojë të gjitha çështjet e paszgjidhura që kanë të bëjnë me të drejtat kushtetuese, duke përfshirë çështjet e zgjedhjeve. Lufta kundër korrupsionit duhet vazhdojë, këshillon ambasadori i delegacionit evropian në Shqipëri. Ai fton prokurorit të hetojnë çdo formë të pohuar dhe raste të krimit të organizuar. Për më tepër, puna ndërpartiake duhet të rifillojë me shpejtësi për reformën elektorale. Kjo deklaratë ka ngjallur disa pikpyetje në kokë presidentit Ilir Meta. Në një reagim po nga rrjetet sociale, i drejton 10 pyetje publike. Ai shitju realisht për nxitjen e dialogut mes palëve më parë, zoti ambasador. A morët ju ndonjë nismë konkrete për vendosjen e këtij dialogu mes palëve? Ai kërkuat ju mbështetje presidentit për dialog me qëllim që t'ia kurseni shfaqjen e shëmtuar të 30 qershorit Shqipërisë dhe së ardhmes së saj europiane. A e dinit ju që presidenti mori një nismë për anullimin e zgjedhjeve me qëllim vendosjen e dialogut mes palëve? Përse nuk e mbështetët ju presidenti në këtë iniciativë publikisht? Nuk i kanë mbaruar pyetjet presidentit Meta drejtuar ambasadorit Soreka duke i kërkuar sa e kishte dieni që në 24 maj 2019, përfaqësuesit zyrtar të grupit kryesor në Bundestag, deputetët Wadepul dhe Schmidt, përmes një qëndrimi zyrtar kërkuan vendosjen urgjent të dialogut për zgjidhjen e krizës. Madje u ofruan për moderimin e këtij dialogu, me qëllimin e mirë për të ndihmuar në çeljen e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian dhe theksuan edhe rëndësinë e një date të re për zgjedhjet vendore që të ishin demokratike dhe gjithëpërfshirëse, sidomosdoshmëri për të ndihmuar çeljen e negociatave. A e dinit ju që presidenti menjëherë reagoi duke mbështetur këtë nismë dhe tregoi vullnetin e tij për të dekretuar një datë të re zgjedhjeve pas dakordësimit të palëve? A e dinit ju që presidenti i Republikës ka dekretuar datën 13 tetor 2019 për zhvillimin e zgjedhjeve lokale gjithëpërfshirëse? Çfarë qëndrimi keni ju? A i keni sqaruar zotin Rama se zgjedhjet pa opozitën nuk plotësojnë kriteret e Kopenhagenit, shkelin parimet e marrëveshjes së stabilizim asociimit
dhe pamundsojnë çeljen e negociatave të antarësimit në tetor 2019. Dhe pyetja e fundit është nëse ambasadori Soreka ka dieni që të martën presidenti ka theksuar duke patur parasysh rëndimin e krizës politike në vend që 13 tetori 2019 të jetë jo vetëm data e zgjedhjeve lokale, por edhe atyre parlamentare dhe presidenciale. Për pyetjet e tjera për reformën në drejtësi dhe gjykatën kushtetuese do të vijoj më vonë, por dialogu, temat, mënyrat dhe objektivat e tij të përcaktuara qartë janë prioriteti numër 1 për momentin, sipas presidentit Ilir Meta. Edhe kreu i Partisë Demokratike ka shigjetuar ambasadorin e Bashkimit Evropian që bëri thirrje për të ulur urgjentisht në dialog, pa e përmendur nominalisht të Basha shpreh se ndëshkimi i politikanëve që kanë vjedhur zgjedhjet nuk negociohet në tavolina politike. Pandëshkueshmëria e kujt ka vjedhur zgjedhjet nuk zgjidhet me tryeza politike. Është ky mesazh indirekt i Lulzim Bashës për deklaratat e ambasadorit të delegacionit Bashkimit Evropian. Në një postim në Facebook, kreu i Partisë Demokratike shpreh se kriza politike në Shqipëri nuk mund të zgjidhet duke i bërë lëshime apo duke falur krimet, vjedhjet dhe shkeljet e ligjit. Ndëshkimi i politikanëve që kanë vjedhur zgjedhjet në bashkëpunim me krimin dhe sundimi i ligjit nuk mund të diskutohet apo negociohet në tavolina politike. Mesazhi indirekt për ambasadorin Soreka vijon edhe me konstatimin e Partisë Demokratike se 30 qershori ishte jo vetëm veprim antikushtetues, por edhe një veprim me kosto politike dhe shoqërore që dëmton direkt interesat e qytetarëve. Votimet e 30 qershorit përtej një farse antiligjore u manipuluan me çdo mjet dhe mënyrë, që nga manipulimet ligjore dhe kërcënimet e votuesve tek manipulimi i votimit dhe numërimit. Çdo kush që pranon në heshtje apo pajtohet me vetëdije me këtë shkatarim të kushtetutës dhe të institucionit themelor të demokracisë, zgjedhjeve të lira nuk intereson as demokracisë dhe as interesit të shqiptarëve. Të presë të ngrihet gjykata kushtetuese që të vendosë mbi fatin e zgjedhjeve të 30 qershorit nuk është zgjidhje sipas Lulzim Bashës. Qëndrimi që ta uzurpoi pushtetin vendor Edi Rama në mënyrë antikushtetuese dhe të palishme, se pas sa muajsh do krijojmë gjykatën kushtetuese dhe pastaj gjykon ajo me prapaveprim. Bie ndesh me parimet e shtetit të së drejtës dhe me parimet bazë të demokracisë. Lulzim Basha që zhvillon prej 2 ditësh takime me kryetarët e djathtë të bashkive, përsërit se votimet e 30 qershorit janë nul dhe opozita nuk i njeh, pasi edhe shqiptarët e treguan me mos pjesëmarrje. Zgjedhjet lokale dhe ecuria e tyre ishin temë diskutimi në kryesinë e Partisë Socialiste që u mblodh sot në mëngjes. Burime nga Selia Roz bëjmë dje se kryeministri ka fokusuar fjalën e tij në zgjedhjet e 30 qershorit. Do të kemi mbledhje dhe analiza me asamblet e Partisë Socialiste në çdo bashki, i ka njoftuar kryeministri antarët e kryesisë. Rezultatet zgjedhore dhe ecuria e procesit të konstituimit të këshillave bashkiake dhe këshilltarëve të rinj do të nënshtrohet diskutimit të forumeve socialiste. Partia Socialiste ka nisur përgatitjet për të organizuar asamblen brenda muajit korrik. Pas mbylljes së numërimit të votave të së dielës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve raportoi se pjesëmarrja në zgjedhje ka qenë 22.9%, por Partia Demokratike pretendon se kanë votuar vetëm 15% e zgjedhësve. Selia Blu akuzon qeverinë dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për mbushje fiktive të kutive. Për herë të parë në një palë zgjedhje në Shqipëri, numërimi është mbyllur brenda 48 orësh. Pjesëmarrja ulët, numri i vogël i partive të përfshirë në zgjedhje dhe komisionerët vetëm të njërës palë kanë përshpejtuar procesin. Rezulton se kanë marrë pjesë në votime 812.249 zgjedhës, ose 22.97% e numrit të përgjithshëm. Kjo shifër është më e lartë se të dhënat që KQZ publikoi mbrëmjen e të dielës, ku raportoi një pjesëmarrje prej 21.6% të zgjedhësve, duke ju referuar të dhënave të saj paraprake. Të dhënat e sotme janë mashtrim. Komisionerët socialist, në bashkëpunim me Komisionin Qendror të Vjedhjeve, kanë rritur pjesëmarrjen me 8%, që do të thotë se kanë mbushur kutitë e votimit duke shtuar rreth 280.000 vota në të gjithë vendin. Ata nuk kanë ruajtur dot as shifrën zyrtare të dhënë nga vetë komisioni natën e 30 qershorit. Edhe në daljen e të mërkurës, KQZ thekson se këto të dhëna janë paraprake.
Duke marrë shkas nga ambiguiteti dhe keqinterpretime që janë vërejtur këto ditë lidhur me shifrat paraprake që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me të drejtë vlerësoi të publikonte për të informuar publikun e interesuar, theksojmë se rezultati përfundimtar zyrtar do të shpallet vetëm pas përfundimit të afateve ankimore në rrugë administrative, pranë KQZ-s apo ankimimeve të mundshme në kolegjin zgjedhor. KQZ raportoi edhe numrin e votave të pavlefshme që krahasuar me vitin 2015 janë dyfishuar. Numri i përgjithshëm i votave të pavlefshme për kryetar bashkie është 45.276, ndërsa për këshillat bashkiake është 49.986. Presidenti Ilir Meta nisi edhe ditën e sotme me akuza kundër kryeministrit Edi Rama duke u fokusuar tek reforma në drejtësi. Pak ditë nga 3 vjetori i miratimit të reformës në drejtësi në Kuvendin e Shqipërisë me 140 vota, Meta ironizon duke shpjeguar se çfarë është sipas tij Ramaforma. Reforma apo Ramaforma? Kjo është çështja sipas presidentit të Republikës, që e ka nisur mëngjesin e së mërkurës me shpjegimin se çfarë është Ramaforma. Përgjigjja e thjeshtë, zbatimi krijues i reformës. Timonieri ynë ka timon, por s'ka frena, dhe si i tillë shquhet për krijimtari të papërmbajtshme. Ku që mbyllet 140 pro. Me ironi shkruan presidenti në Facebook se meqense pas pak ditësh nisin festimet për 3 vjetorin e miratimit të saj, me 140 vota, doja trokitje dhe puthjet e papërmbajtura, vendos të sqarojë ç'ka ndodhur me kryereformën në drejtësi. Suksese kësaj reforme historike dhe le të vazhdoj ky konsensus historik për reforma të tjera dhe për dialogun politik. Shumë misione ekspertësh ndërkombëtar u angazhuan 2 vite para miratimit të saj në kuvend dhe shumë programe financimi vazhdojnë edhe sot. Për baza e konsensusit të arritur ishin vetëm rekomandimet e Komisionit të Venecias, që është institucioni më prestigjioz në Evropë dhe i pranuar nga të gjitha palët brenda vendit, por edhe nga partnerët ndërkombëtar, shkruan presidenti Ilir Meta. Profesionalizmi dhe panësia e tyre garantoi konsensusin historik me 140 vota, duartrokitje dhe puthje të papërmbajtshme. Pra, reforma në drejtësi u bazua te Komisioni Venecias. Pasi shpjegon reformën në drejtësi, sqarimin e tij e vazhdon për atë që e quan Ramaform. Por Ramaforma ku bazohet, përsëri frymëzimi buron nga Venecia, por jo nga Komisioni, por nga Bienalja e Venecias. Pse? Sepse timonieri ynë është vetëm artist. Ju të gjithë e dini arritjen më të freskët të Ramaformës në drejtësi, pikërisht momentin kur kolegji zgjedhor, duke shqyrtuar hallin e Hidajetit, trukoi se kishte rrëzuar dekretin e presidentit. Presidenti Meta njofton se në vazhdim do të fillojë me sqarimin e momentit historik të ndryshimit cilësor nga reformë në Ramaform. Ky do të jetë një cikël i gjatë, shpjegues dhe tensionues. Pasi të përfundojmë me Ramaformën në drejtësi, do vijojmë me Ramaformat në të gjitha fushat e jetës. Faleminderit për durimin tuaj. Duke e qëndruar tek reforma në drejtësi, presidenti Ilir Meta i ka dërguar një letër Këshillit të Lartë Gjyqësor, ku i kujton se ka dekaluar afatet për plotësuar vakancat në gjykatën e lartë. Meta kundërshtoi edhe propozimin e Euraliusit për të deleguarit caktuar gjyqtar të përkohshëm në gjykatën e lartë, ardhur nga shkallë më të ulta të gjyqësorit. Në një kohë kur gjykatës së lartë praktikisht i është vënë kyçi, për shkak se nga 19 antar ka mbetur vetëm me 2 të tillë, presidenti i Republikës del kundër propozimit të Euralius për të deleguar gjyqtar të përkohshëm pranë institucionit të drejtuar nga Gjezair Zaganjori. Në një letër drejtuar Këshillit të Lartë Gjyqësor, kreu i shtetit ka sqaruar edhe arsyet. Cënon kompetencat kushtetuese të presidentit të Republikës. Ky propozim bie ndesh në mënyrë flagrante me parashikimet e nenit 136-179.4-12 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Dëmton në rënd qëllimet kryesore mbi të cilat u ndërmor dhe u miratua paketa kushtetuese dhe ligjore e reformës në sistemin e drejtësisë. Cënon besimin e publikut tek organet e reja të sistemit të drejtësisë. Bën të mundur që gjykata e lartë të funksionojë me gjyqtar të përkohshëm, të cilët do të ushtrojnë funksionet në gjykatën më të lartë të vendit,
Pa kaluar më parë procesin e rivlerësimit kalimtar, duke cënuar besimin tek reforma në drejtësi e miratuar 3 vjet më parë. Në letrën drejtuar në Aurela Llagamit, kryetares së Këshillit të Lartë Gjyqësor, e cila për dieni u është dërguar dhe ambasadorit Soreka, ambasadorëve të BE-s në Tiranë, si dhe të ngarkuarës me punë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Leila Monses Onesh, kreu i shtetit i ka kërkuar KLG-s që t'i referoj emrat për Gjykatën Supreme të vendit, pasi sipas tij ata janë institucioni përgjegjës dhe duke ju kujtuar se kanë tejkaluar afatet ligjore. Pra në kushtet kur kanë kaluar 6 muaj e 20 ditë nga momenti i krijimit të KLG-s dhe ende nuk janë hartuar të gjitha aktet nënligjore për këtë proces. Paraqitja e gjendjes së emergjencës nga KLG-ja dhe Euraliusi është tërësisht e pajustifikuar. Nëse Këshilli i Lartë Gjyqësor do të kishte përmbyllur miratimin e akteve nënligjore brenda afatit të përcaktuar nga ligji, 12 mars 2019, atëherë pas kësaj periudhe që ka kaluar do të mund të ishin hapur dhe procedurat për plotësimin e vakancave në gjykatën e lartë dhe rrjedhimisht kjo gjykatë mund të ishte sot funksionale. Presidenti i Republikës i kërkon Këshillit të Lartë Gjyqësor që të japë sqarime të hollësishme, pasi në përgjigjen e kthyer për letrën e parë nuk përmbush kriteret formale dhe përmbajtësore, duke treguar mungesë impenjimi për një çështje shumë të rëndësishme siç është funksionimi i gjykatës së lartë. Referuar përmbajtjes së përgjigjes së Këshillit të Lartë Gjyqësor dhënë në datë 18/6/2019 evidentohet se ka një mungesë impenjimi të KLG-s për t'i kthyer një përgjigje shtëruese kërkesës së Presidentit të Republikës për një çështje kaq të rëndësishme. Gjykata Supreme e vendit nuk shqyrton më as masat e sigurisë pasi ka mbetur vetëm me 2 antar, Gjezair Zaganjorin që po zhvillon betejën në kolegjin e posaçëm të apelimit, pasi komisioneri publik kërkon shkarkimin nga detyra dhe Ardian Dvoranin. Për herë të parë, Banka e Shqipërisë ka bërë pjesë të deklaratës monetare konstatimin se zgjatja e situatës politike problematike godet aktivitetin ekonomik të vendit. Gjatë konferencës për shtyp, guvernatori Genseko tha se aktualisht nuk po ndërhyet për stabilizimin e kursit të këmbimit e se niveli i valutave në treg është normal, ndërsa faktorët janë sezonal. Banka e Shqipërisë kërkon që të zgjidhet sa më parë situata politike ku ndodhet vendi në mënyrë që të mos goditet aktiviteti ekonomik i vendit. Guvernatori i Bankës Qendrore, Genseko, ishte duke lexuar deklaratën e Këshillit Mbikëqyrës, kur tha se zgjatja e kësaj krize dëmton klimën e biznesit, duke dhënë pasoja në zhvillimin dhe rritjen ekonomike. Kjo është hera e parë pas disa muajsh që Këshilli Mbikëqyrës vendos një konstatim të tillë në deklaratën e politikës monetare. Zgjatja e mosmarrëveshjeve politike në vend do të reflektohet në klimën e biznesit dhe mund godas aktivitetin ekonomik. Për Bankën e Shqipërisë, forcimi i monedhës kombëtare në këtë periudhë, duke rrëzuar euron dhe dollarin, lidhet me efekten sezonale, e se për momentin banka nuk e sheh të arsyeshme ndërhyrjen, pasi nuk përbën rrezik për nivelin e inflacionit. Gjatë kësaj periudhe, kursi i këmbimit është ndikuar nga faktor sezonal dhe ka një sjellje të rregullt në tregje, pra nuk ka çrregullim. Aktualisht, euro këmbehet me 122 lekë dhe dollari me 108. Një vit më parë, Banka Qendrore i njoftoi një program ndërhyrjeje në treg me qëllim frenimin e rënjes së euros, program i cili ende nuk është përshkallëzuar dhe mund të përdoret në momentin që kursi do të ndikojë te inflacioni vjetor. Këshilli Mbikëqyrës edhe në këtë mbledhje vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit të lekut në 1%, duke vlerësuar se kushtet e dhënies së kredisë nga ana e bankave në këtë periudhë janë të kënaqshme. Mirë, jemi rikthyer në studio, vijojmë me lajmet. Komisioni Evropian rrëzoi kërkesën e Holandës për rikthimin e vizave për shtetasit shqiptar. Ky vendim u mor pasi Shqipëria nuk plotëson rrethanat për të pezulluar lëvizjen e lirë të shtetasve. Shqiptarët do të vazhdojnë të udhtojnë të lirë drejt zonës Schengen, përfshirë këtu dhe Holandën. Nuk do të ketë rikthim vizash. Qëndrimin e komisionit e bën të ditur gazetare ABC News në Bruksel, Erisa Zykaj, sipas të cilës, pas një vlerësimi të kujdesshëm të përmbajtjes së njoftimit të marrë nga Holanda dhe bazuar në informacione në dispozicion dhe të dhënat përkatëse, komisioni konsideron se në situatën aktuale, rrethanat për të aktivizuar mekanizmin e pezullimit të vizave nuk plotësohen. Komisioni Evropian do të vazhdojë të monitorojë nga afër përmbushjen e standardeve të liberalizimit të vizave për Shqipërinë, si dhe për vendet e tjera që përfitojnë nga udhëtimi pa viza. Ky vendim i Komisionit Evropian është publikuar në Twitter edhe nga ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin tonë, Luigi Soreka.
Menjëherë pas vendimit të Komisionit Evropian ka reaguar edhe kryeministri Edi Rama në Twitter, sipas të cilit refuzimi i kërkesës së qeverisë holandeze erdhi pasi Shqipëria nuk ka shkelur asnjë kriter. Ja dhe vizat suri kthyen, siç predikuan e trumpetuan lajmësit e qametit që s'ndodhi. Komisioni Evropian e nisi më 5 qershor vlerësimin e pezullimit të vizave për Shqipërinë, bazuar në kërkesën nga qeveria e Holandës, në vijim të rezolutës së aprovuar nga Parlamenti i Holandës. Pas këtij vendimi, ambasada e Holandës në Tiranë tregon se me një korrik Komisioni Evropian i ka dërguar një letër ministrit holandez për punët e jashtme. Në këtë letër shkruhet se Shqipëria nuk plotëson kushtet teknike për të aktivizuar mekanizmin e pezullimit të vizave. Megjithatë, ambasada holandeze thotë se në letër Komisioni beson se vendi ynë duhet të vazhdojë të intensifikojë përpjekjet për të adresuar çështjen e aplikimeve të pabazuara për azil. Ndërkohë, duhet të punojë për të parandaluar edhe luftuar krimin organizuar. Holanda sipas ambasadës në Tiranë, do të punoj me Shqipërinë për të parë se si shqetësimet në lidhje me krimin e organizuar, aplikimet e pabazuara për azil dhe klandestinët që përpiqen të kalojnë në Mbretërinë e Bashkuar nëpërmjet porteve të Holandës mund të adreson në mënyrë më efikase. Policia e Shkodrës ka sekuestruar 205 kg drogë dhe ka vënë pranga 5 persona të arrestuarit. Janë Zef Kola, 53 vjeç, kryetari i grupit kriminal, Genti Meçaj, 31 vjeç, bashkëpunëtori kryesor i kryetarit të grupit, Kristian Melaj, 28 vjeç, Elvis Hysaj, 29 vjeç dhe Giuseppe Delaj, 21 vjeç, të tre anëtar të grupit kriminal. Sasia e lëndës narkotike është gjetur në një furgon ku do të kryej shkëmbimi i marijuanës. Ky operacion u zhvillua në bazë të hetimeve të kryera mbi këtë grup kriminal, i cili organizonte trafikimin e drogës nga qyteti i Koplikut në drejtim të Malit të Zi. Gjyqi ndaj Samir Tahirit dhe 3 ish zyrtarëve të policisë së Vlorës u shty për më 17 korrik. Shkak për shtyrjen është bërë mungesa e prokurores nga i panderi Gjergj Kohila për avokatin e tij. Pas aktësia në prokurën e Gjergj Kohilës, bën që të shtyhet për të dytën herë nisja e procesit gjyqësor për ish-ministrin e Brendshëm Samir Tahiri dhe 3 ish-zyrtarët e lartë të policisë së Vlorës. Sipas gjykatës, në prokurën e dorëzuar nga avokatja e Gjergj Kohilës, nuk është saktësuar nëse ky i fundit nuk do të jetë i pranishëm në proces. Pas daljes nga ambientet e gjykatës, ish-ministri Tahiri prononcimin e tij për media e kufizoi duke bërë vetëm një batut. Shqipëria po ecën para. Vetëm gjyqi im ka ngecur. Gjykata për krime të rënda ka vendosur që seanca e radhës ndaj ish-ministrit të Brendshëm të zhvillohet me 17 korrik. Seanca e parë gjyqësore ndaj ish-ministrit Tahiri u shtyp për shkak të mungesës në sallë të 3 ish-zyrtarëve të policisë së Vlorës, Jael Qela, Sokol Bode dhe Gjergj Kohila, të cilët janë arrati për rreth 2 vitesh. Tokat e zeza u shprehen se duhet të ripërsëritet edhe një herë njoftimi i 3 ish-zyrtarëve të policisë së Vlorës, pasi nuk kanë marrë dieni për nisjen e procesit gjyqësor. Jael Qela dhe Sokol Bode kanë lëshuar gjatë muajit qershor nga një prokuror, ku shprehen se janë dakord të përfaqësohen në mungesë nga avokatët e tyre. Samir Tahiri në seancën paraprake kërkoi gjykim të shkurtuar, kërkesë që pritet të shqyrtohet nga gjykata në seancën e 17 korrikut. Gjykata e krimeve të rënda rrëzoi kërkesën e ish kryeprokurorit Adriatik Llalla, i cili kundërshtonte zgjatjen e afateve të hetimit nga Prokuroria për krime të rënda. Vendimi i hap rrugën pritjes së letërporosive të dërguara në Gjermani për llogaritë të hetimeve të hapura në ngarkim të ish drejtuesit të organit të akuzës. Avokati i Llallës, Sokol Aziza, i kërkoi gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda shfuqizimin e kërkesës së prokurorit Klodian Braho për shtyrje me 3 muaj të tjerë të afatit hetimor. Adriatik Llalla akuzohet për pastrim parash, fshehje apo mosdeklarim të pasurive dhe mosdeklarim i të hollave në kufi. Policia e shtetit ka vënë një shpërblim prej 10.000 eurosh për 3 persona të shpallur në kërkim për grabitjen e rinasit Klement Çala, Eldi Çala dhe Talo Çela. Policia garanton ruajtjen e anonimatit të informatorëve dhe ka vënë në dispozicion 2 numra telefoni. Afërsisht 3 muaj nga grabitja spektakolare e 9 prillit të ndodhur brenda pistës së aeroportit të Rinasit,
Policia e shtetit kërkon ndihmën e qytetarëve për të prangosur 3 personat e dyshuar të ngjarjes së rëndë. Për të arritur në gjurmët e 2 vëllezërve Klemen dhe Ildi Çala e po kushtut të Taloçelës, policia ka vënë një shpërblim prej 10.000 eurosh duke ruajtur anonimatin. Sipas grupit hetimor, Klemen Çala dhe Admir Morataj ishin autorët që hartuan dhe më pas zbatuan planin e grabitjes së rreth 5 milion eurove në momentin që po ngarkoheshin në barkun e avionit të linjës Tiranë-Vjenë. 46 vjeçari Morataj humbi jetën gjatë shkëmbimit të zjarrit me policin 1 kilometër larg Rinasit, ndërsa 20 thasët e grabitura me para nuk janë gjetur ende nga uniformat blu. Ndërkohë, rezultoi se Klemen Çala ka siguruar nga Kosova automjetet e përdorura në grabitje, ndërsa vëllai i tij Eldi Çala ka bërë modifikimin e tyre në një oficinë në qytetin e Elbasanit. Me urdhër të prokurorisë së krimeve të rënda, gjykata la në burg 7 persona të tjerë, të cilët akuzohen gjithashtu si të përfshirë në grabitjen e 9 prillit dhe krijimin e grupit të strukturuar kriminal. Pas hekurave janë Ragip Hajdini, Elton Pikli, Alkon Bengasi, Renaldo Sulaj, Oltian Veseli, Sajmir Qela dhe Hasan Kanaçi. Organi akuzës ka nisur edhe hetimi pasuror ndaj të arrestuarve dhe familjarëve të tyre në bazë të ligjit antimafia. Ata posedojnë një sër automjetesh luksoze, llogari bankare dhe prona të paluajtshme, të cilat dyshohen se janë krijuar nga të ardhurat të jashtëligjshme. Për këtë arsye, Prokuroria e Krimeve të Rënda u ka drejtuar një kërkesë bankave, hipotekave dhe drejtorisë së transportit rrugor për origjinën e këtyre pasurive. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka deklaruar se emërimi i një zyrtar spanjoll në krye të diplomacisë europiane nuk lë vend për panik. Në një komunikim me mediat, Haradinaj tha se pavarësisht se Spanja nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, zyrtarët kanë edhe qëndrimin e tyre individual. Josep Borrell mund ta pasojë në detyrë Federica Mogherinin. Ministri i jashtëm i Spanjës u propozua për pozitën e përfaqësuesit të lartë për politikë të jashtme të BE-s gjatë diskutimeve për udhëheqësinë e re. E ndonë se për kryeministrin Ramush Haradinaj është herët të flitet për këtë zhvillim, thotë se nuk ka nevojë për paragjykim. Ka raste ku diplomatët vinë prej vendeve jo njohëse, po kanë qëndrimet e tyre, ka raste ku vinë prej vendeve njohëse, po prapë kanë qëndrimet e tyre, që nga njëre janë të ndryshme. Se nuk ka vend për alarme, tha edhe Shpendameti tashme ish kryesuesi i ekipit negociator. Nuk është panik, por megjithatë duhet të shprehim shqetësimet tona për një situatë të tillë ku mund të kemi një kundërshtar kozat madh të pavarësisë Kosovës në politikën e jashtme evropiane. Për këtë çështje Haradinaj e Ahmeti folën të mërkurën kur i pari i Prishtinës e pritin në takim kreun e ekzekutivit. Niko Qiri u pyet edhe për mocionin e rrëzimit të mysafirit. Me lista sërbske nuk jemi të interesuar me rrezu qeverinë. Këto po ja u them këtu, ja kam thonë edhe kryeministrit, them edhe publikisht. Për shkak se në kohë kur kemi taksën, kur kemi diskutime në Serbim, po flitet për zgjidhje përfundimtare, besoj që nuk është mirë me angret e pinë nërkom me dikon që në Beograd vendos a murzu kjo qeveria jo. Shefi i qeverisë kësaj tha se nuk ja ka frikën opozitës dhe respekton çdo vendim që vjen nga legislativi. Ta unë me respekt e pranoj verdiktin e parlamentit, shkojmë zgjedhje, nëse nuk janë, vazhdon debati i përditshëm, po do të punojmë se nuk mund të i prit kur t'i bën dikush 60 janë. Na mënajt. Në takimin e zhvilluar në komunën e Prishtinës, u nënshkrua një memorandum bashkëpunimi për ndërtimin e projektit Prishtina e Re, i cili jep fond kaosit urban dhe vendos një rend të ri funksional në kryeqytet. Në komunat veriore të Kosovës janë hapur të gjitha dyqanet, pikat e karburantit dhe farmacitë, të cilat qëndrojnë të mbyllura për më shumë se 48 orë. Kryeministri Haradinaj tha se në veri po rikthehet normaliteti. Me vendim të shoqatës së afaristëve serb pas 2 ditësh proteste në 4 komunat veriore të Kosovës, janë hapur të gjitha dyqanet ushqimore, furat e barnatoret. Kreu i ekzekutivit Ramush Haradinaj tha se në veri të vendit po kthehet normaliteti pas skenimit të krizës humanitare atje. Sa i përket veriut nuk ka fituar kurkush, mendoj që është më rëndësi që po kthehet normaliteti atje. Pas takimit me kreun e Prishtinës, Shpend Ahmeti, Haradinaj ka komentuar edhe zgjedhjet e institucioneve të Bashkimit Evropian, me të cilët shpreson të ketë bashkëpunim. Është inkurajues fakti se kryetare e komisionit, kryetare qeverisë të BE-s, pra gjithë komisionerëve
do të jetë një bashkëpunëtore e afërt e kancelares Merkel. Por kryeministri Ramush Haradinaj nuk ka dashur të flasë në lidhje me atë se a do të kthehet dialogu në vendin ku ka qenë pra në institucionet e BE-s, duke thënë se ende është herë të flitet për këtë çështje dhe nuk ka nevojë për panik nga askush. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka përfshirë edhe Tiranën në skenarin për vrasjen e politikanit serb të Kosovës Oliver Ivanović. Sipas Vučić, personi dyshuar si autor i vrasjes ka përdorur aeroportin e Rinasit në Tiranë për t'u arratisur drejt Gjermanisë pas ekzekutimit. Serbia thot se ka emrin e vrasjesit të Oliver Ivanović, politikanit nga Kosova, i cili u ekzekutua në Mitrovicën Veriore. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka përmendur disa emra dhe ka theksuar se Kosova është duke penguar bashkëpunimin dhe duke kryer hetime politike. Vučić ka thënë se organet serbe e din ose siç ka thënë mendojnë se e din se kush është emri i vrasësit, por sipas tij këtu ka dëshmi edhe në Tiranë. Zašto ne možemo da dobijemo snimke sa aerodroma u Tirani? Aerodroma Rinas. Pyes përse nuk na japin videot nga aeroporti i Tiranës Rinasi. Përse nuk mund të gjejmë dëshmi se çfarë ka bërë Florim Ejupi, i cili është nën vëzhgim në Gjermani dhe çfarë ka bërë ai në aeroportin e Tiranës prej nga ka udhëtuar drejt Gjermanisë. Çfarë ka bërë Nexmedin Zekaj, i cili ka ndruar emrin e tij në Lirim Zekaj më pas. Këto janë të gjitha pyetje për të cilat ne nuk mund të marrim përgjigje. Presidenti serbi ka bërë këto komente pas takimit me kongresmenin amerikan Eliot Engel, duke kërkuar përgjigje edhe nga Bashkësia Ndërkombëtare për rastin e vrasjes së Ivanović. Optužiše pola sveta. Është akuzuar gjysma e botës, por ende nuk e dim kush është ai që ka vrarë Oliver Ivanović, përse dhe për çfarë motivi, përse nuk na thonë. Vučić ka thënë se pyetjet e tij adreson kryesisht Bashkësisë Ndërkombëtare dhe ka thënë se këto dëshmi kërkon nga ta dhe jo nga shqiptarët. Vučić ka thënë se ka shumë dëshmi kontradiktore që nuk kanë mundur të verifikohen në mungesë bashkëpunimi. Idro Seferi, ABC News, Beograd.